Buffy dhe Goofy titullohet faqemere e teatrit të kukullave në Shkodër. Drejtoria e teatrit Migjen Rita Gjeka thot se nuk ka një datë për shkak të kushteve atmosferike, por jemi të dedikuar për këto fëmijë pasi janë spektatori më i dashur dhe i sinqert që kemi. Çdo filles në teatrin Migjeni fillon me bebat. Ne na të dedikum për këto fëmijë dhe trupa e teatrit të kukullave të teatrit Migjeni është shumë e pasionume. Na japin satisfakcion sigurisht edhe ata vet kur vinë, sepse janë spektatori më ardhdashës, më i dashtur, më i sinqert që na kena. Mendoj që një datë të përcaktuar mirë për këtë event nuk e kena, sepse në bazë të shnetit po thona për momentin, por edhe të kohës, sepse ne, si që dini, ne merrena në teatr, merrena vetëm me punë, me punë mrenë, pra, jo me çfaqje në janar dhe në shkurt, sa është shumë e vështirë për kushtet atmosferike, sepse është shumë ftoft. E aty ku na bëjmë teatrin e kukullave, edhe në qoftë se nezet kaldaja, ne nuk mund të sakrifikojmë fëmijët, kështu që mendoj që kjo çfaqje ka me kenë diku në fillim të marsit, noshta, sa të rregullohet koha, pra. Nuk kena një datë të përcaktuar më mirë. Na falni, por kushtet janë të tilla. Ne kena 5 vjet që e kena fillu teatrin e kukullave dhe është çfaqja e 6 për arsye se ne do të vazhdu me ba 2 premiera në vit. Dhe t'i dhan 2 premiera në vit sepse fëmijët rriten shumë shpejt dhe ne nuk mund të kena një publik të përcaktuar mirë. Ne në çdo çfaqje kena publik të ri, se dikush rritet, dikush lind. Faleminderit Zotit që kena. Megjithatë, ndjekja e teatrit të kukullave për ne është risi, me thon drejtën, sepse ka aq shumë kërkesa. E kena dhan aq shumë sa nuk dija ka me të fëmijë në Shkodër pa i pa. Kjo është faqe për fëmijë do të vinë me regjitë Drande Gjaj.